mosmer njohje, ku, nëse dhe në gjithë të Big Brother, nëse ka një personazh që është mosmer njohës, të paktën kundrejt ne opinionistëve, është Kiara vet. Se është Kiara vet, sepse unë për shembull personalisht Kiarën e kam mbështetur në gjithë udhëtimin e saj, ndonse tek romanca e saj me Luisin nuk kam besuar. Dhe